Irat e forta dhe shiu i rënë me intensitet të lartë para pak ditës ka shkaktuar dëme në sërët e mbuluara me plasmas. Ardu Burri dhe Shuaip Tahiri janë dy fermer të fshatit ganjol në njësin administrative gurizi të cilët janë më të prekur nga kjo situatë. Ata thonë se stuhia ka shkateruar të gjitha të ardhurat që kanë, e vetë me gjoj që kërkojnë janë vetën plasmas për të mulluar serat. E ka tam të borat që ishte, shiu, a kolp, kanë met, i ta sa me harë vetë qa me shqit, asë i gjo s'kina. Unë e... të arën dhe shaj qyri, normal që si du t'kene, normal që si. si mas damtime, sa më shumë dëmtime, asë ma lartë ka me kene shmimi në tregë, për mytet që janë banë, zonat tjera, që anë janë damtu sirat e mungën prolimi në tregë. Sira jona është dëmtu prej stohis, edhe e ertës që i përni këtu, e shkatë rej, sot sot, nuk kena zëtë me, me bo punë, në edhim për shtetit, mujtë me në një mundë. Fermerët shprejnë se për këto dëme nuk janë shpërblyer as njëherë, edhe pse janë të regjistruar, ata nuk kanë marë as njëherë subvencione. Kam apliku, jenë të regjistrum, për shdo vjetë vinë, shohin seren, qa kam mranë, thojnë për të bimë këtë, për të bimë matë, këna mjë shpërbly kështu, mjë shpërbly unë s'kam po zjo akun, a zjoa kun, alo. Vesh qa kam shpenzu vetë, me mlu vetë, që prapë, që se shtetis banë zjoa, prapë vetë dhe të mlej. Për i kërkoj vetë i këtë nimë, edhe nimë Ti të rëgjohë s'kërën të me t'hise, me deshe me... Me bërë këtë do të plesë mas. nuk. Nuk kërë ku me morë. Të shi në më shirë dhudi. Të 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 në kanë orë dyre të në kanë orë dhe këpë kanë bojë. Këtës në kanë lanë kur i sanë. Të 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 që i vindu, të vese në kanë kërkuen për që të është po rrugës. Zona Ganyolës një jetë për kultivimin e serave. Këto të fundit janë të vetëve të ardhura që banorët e kësaj zone kanë. Mirë po, një dëm ka që i madhë përveq se ndikon në të ardhurat e tyre, do të ketë ndikim edhe në të gjithë tregun pasi i bio do të rrithen.